Namazi i Xhumas është farz për çdo musliman, i mençur, moshëritur, i lirë dhe vendas. Allahu Xheleshanuhu thot: "O ju që keni besuar, kur bëhet thirrja për namaz ditën e Xhumas, nxitoni me zell për aty ku përmendet Allahu, dëgjojeni hutben, faleni namazin dhe lëreni tregtinë dhe çdo punë tjetër. Kjo është shumë e dobishme për ju, veç sikur ta dinit." Namazin e Xhumas nuk e kanë obligim gratë, fëmijët dhe të sëmurët, të cilëve u vështirësohet gjendja nëse shkojnë në namaz të Xhumas, dhe udhëtarët. Është sunet që pas namazit të Xhumas të falen 2 apo 4 rekate sunet të Xhumas. Transmetohet nga Ebu Hurajra, Allahu qofti i kënaqur me të, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kur ndonjëri prej jush e fal namazin e Xhumas, le t'i fal pas tij edhe 4 rekate." Sa i përket namazeve që falen para Xhumas, Ibn Temie, Allahu e mëshiroft, ka thënë: "I dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk ka falur asnjë namaz pas ezanit dhe para namazit të Xhumas, dhe nuk ka asnjë transmetim që na tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë një gjë të tillë." Edukimi fetar i çdo muslimani është obligim, e një pjesë e këtij edukimi arrihet me ndëgjimin e hutbes. Në këtë qëndron rëndësia e madhe e faljes së namazit të Xhumas, si dhe në arsyen se falja e namazit të Xhumas është obligim i çdo mashkulli të moshës mallore dhe të shëndosh.